Kolegë deputetë, Përpara se të nis prezantimin e buxhetit sektorial për Ministrinë e Infrastrukturës dhe të Energjisë, 11 programet që ajo përfshin, dëshiroj të them disa fjalë që ua kam borxh mijëra qytetarëve që më kanë besuar përfaqësimin e tyre. Më duhet të them disa fjalë jo për të kompensuar baltën, aludimet, gjysmë të vërtetat dhe gënjeshtrat e thëna me bollëk kotokohë, por për detyrimin që kam ndaj kujtdo në këtë vend që beson te puna dhe jo te balta. Nuk do të dëgjoni kurrë nga unë akuza, sharje e as kërcënime për drejtësinë e re, edhe kur preken personalisht, as lëvdata e himne, pasi besoj thellësisht se kjo drejtësi e re, e dalë nga reforma, produkt i vullnetit politik të Partisë Socialiste dhe të Edi Ramës, është duke kryer misionin për të cilin u reformua, patjetër me pikat e saj të dobëta, me pikat e saj të forta, por si gjithçka e re konsolidohet dita-ditës. Nuk do të më dëgjoni kurrë të merrem me prokurorë e gjyqtarë, pasi secili prej tyre bën detyrën ashtu si e gjykon. Nuk do të prononcohem kurrë për çështje nën hetim, pasi ato kanë rrugën e tyre, të cilën do e ndjek me diskrecion të plotë, derisa e vërteta të marrë formë të prerë, cilado qoftë ajo. Por, unë, si të gjithë kolegët e mi të Partisë Socialiste, mbështesim reformën në drejtësi dhe produktet e saj, edhe kur prekemi personalisht, pasi ndryshe nga sa thoni e mendohet, Partia Socialiste është një formacion politik serioz, i vetmi në Republikën e Shqipërisë, ku fjala e secilit dëgjohet dhe fjala e secilit ka peshë. E ajo reformë ka marrë mbështetjen e çdo socialisti. Ndaj, në respekt të plotë të misionit të saj, nuk kam asnjë koment. Çështja qëndron se ju, të nderuar opozitarë, që më ndiqni nga kafja e Parlamentit në këto momente, keni dy standarde për sa i përket reformës në drejtësi dhe për sa i përket SPAK-ut. Kur SPAK-u thërret Saliun dhe lozni kukamshteti me zarfin, i cili është zarfi që pret 15 vjet populli shqiptar për drejtësi, për një vrasje shtetërore më 21 janar, atëherë SPAK-u ndikohet nga Edi Rama.